Titull kryesor të gazetave e ente 21 janar 2016, Gazeta Panorama. Kontrolli i SSH-s, kompensimi dritave, si do të verifikohen përfituesit. Gardistët presin gjykatën e lartë të Rama sot me familjarët, dy dosje pa autor për 21 janarin e treta e pa gjykuar. Luan Rama kundër koncesioneve, risk 700 milion euro, Vasili jo qëndrimi lësis. Rama e Meta darkojnë në restorantin Prestij në Tiran. Orgji me dy prostituta në hotel pranga dy turqëve. Kapen 450 kg drog në Brindizi, kaloj nga Vlora. Romani ribotohet dasma pse ka dareja e përçmoj. Mua Aslani, debati me Ramizin pas rrëzimit të bustit e Enverit. Kush po e prish imazhin e Shqipërisë? Ibrahim Rugova prish si keq kuptuar. Sa vjen na mungon, koha e zmadhon. Shekulli, Plagosi, Artan Gjermeni kërkon 20.000 eurot. Tatimet, lotaria re për kuponat, hapet procedura për ngritjen e sistemit të ri për mbledhjen e TVSH-s, si do të funksionojnë kasat, ndarja e fitimeve dhe si preken bizneset. Kthimi pronave, majoranca rrozon nismën e topallit. 21 janari, sot 5 vjet nga vrasjet, Braçe do ta pyes Berishën në kuvent. Të paktën të mos premtojmë më drejtësi për 21 janarin. Masakra e Çoles, 170 vite burg autorëve. Merren në mbrojtje qendrat historike në Himar, Vuno dhe Dhërmi. Marrveshja, pasuritë e paluajtshme 24 shërbime që mbeten në hipotekë. Shkodër, aktorët, teatri Migjeni duhet të shpëtohet. Shiak, Akmarja, 4 episodet e betejës e përgjakshme. Futbol, Lorik Cana mund të tërhiqet pas Euro 2016. Gazeta Shqiptare, Darka Rama Meta, krerët e majtë 3 orë së bashku, takimi pas kritikave dhe përplasjeve të qëndrimeve për reformën në drejtësi. Ish dëshmitari mbrojtur, fëmijet pa identitet, s'na e regjistrojnë në shkollë, dëshmoj kundër Aldo Bares, jemi pa emra, s'bëjmë do t'jetë normale. Luan Rama, qeveria të reflektoi për vërejtjet e FMN-s. Studimi i SHP-s, 1 në 20 aborte kryet nga adoleshentët. Artan Gjermeni, 20.000 eurot janë të familjes i kam deklaruar. Dosja vrasësit me pagesë nga asmëria mes dy fiseve. Qeveria të vëshëja me koncension ekspertët kundër, cënon biznesin. Visa zhiti, takimi me papën në Vatikan, mos dekretimi im si ambasador, e nderoj nishanin. Kukula që shoqëron ditëlindjen e Kadares, Çehovi me tre motrat, fryma mbetet pezull. Shqiptarja.com, koncensioni të vëshës, kush biznesmen fshihet pas firmës nga Hong Kongu? Projekti u propozua nga kompania pa kërkesë në qeverisë një vit më parë. Në rast se nuk fiton, dëm shpërblehet deri në 2%. Reagon Zef Preç, marrveshje të tilla u shërbejnë oligarkëve. Kompensimi energjisë, kush e përfiton dhe kush përjashtohet? Ndryshon Tirana, 112 projektet e investimeve dhe fondet për financimet. Urdhri i PPSH-s, të X Tamo, Shuteriqi dhe Kongoli. Përgjimet, autorët kërcënuan objektivin të shuajnë familjen. Ivica Dacic shmang Bujar Nishanin, fal ambasadorin Boçka. Koka e prerë Metës në krah të Ramës e Berishës. Gazeta Dita, Andrea Stefani, SMS-t e mia me arvizun për 21 janarin, mesazhet në telefon mes analistit të njohur dhe ambasadorit amerikan pasi ky i fundit e quajti Bashën yll në ngjitje. Fotot e pabotuara, si u vra Faiku, ekskluzive, rrëfimi dhe shkrepet e rrallat fotografit Agim Rama, një përjetim minut pas minute i pas ditës së përgjakur. Një datë që erdhi e përgjakshme, pastaj e turpshme. Vargu i provave që prangosin Berishën për 21 janarin. Për ata që vran, ata që u vran dhe drejtsinë e munguar. 1723 vende të reja punë në administratë. Mjekësia, kreditet e reja për 30.000 punonjës. Tema: 5 vjet nga 21 janari, vrasësi i lirë. Një dëshmi e panjohur në anglisht e Berishës për 21 janarin. Rama drejton të rrugaçët nga kullat binjake. Editorialja Merobaze, provat që duhet prangosin Sali Berishën për 21 janarin. Artan Gjermeni, 20.000 euro që mu gjetën në makinë janë të ardhurat familjes, kur Faik Konica sulmonte Ismail Qemalin, plak zemërthate i vdekur nga çdo ndjenjë që vodi Shqipërinë. Një vit për 80 vitet e Kadares, ti bëjmë terrorist me zorë shqiptarët, Aleksi Lezhës dhe Aleksi Athinës. Antena brënda familjes Carmina mëson në New York për 21 janarin, tre vrasit me pagesë do ekzekutoni një familje të tërë në Shijak. Mapo, luhatjet e koalicionit, Darkë Rama Meta pas akuzave të LSI-s për koncensionet. Atentati parandaluar vrasit me pagesë hetim dy grupeve të drogës në Shijak, pra paskenat e Mercatos në syrin e një menaxheri. Ndërtuesit paralajmërojnë rritjen e çmimit të apartamenteve me 250 euro metri katror. Jepet për koncension sistemi që administron mbledhjen e TVSH-s, shakaja e dëgjesave publike, 21 janari si kujtes, buz bjut botox, pompa jada një rënoj kohë në lëkur. Shqip, LSI kritika dhe tërheqje për qeverinë. Sekretari i përgjithshëm flet për Shqip, i lirë për kritika nuk përbën erezi. Me syt drejt energjisë solare. Sot hapen burgjet, lirohen 720 të dënuar. Gjermeni thyen heshtjen, euro të ardhurat të familjes sime. 21 janari 5 vjet pa drejtësi, dosja në Udhkryq. Rama pritje me familjet e viktimave. Topi pse po heshtin, Braçe pyet Berishën. Velia 112 projektet për kryeqytetin. Banesat në Tiranë, listat me taksat e reja. Breshëri plumbash babait të dy fëmijëve kthehen në shtëpi.
Porosia 10.000 euro për vrasjen u dha nga pronari i firmës së betonit. Ramiz Kelmendi, takimet me Tefta Camin dhe bisedat me Kadaren. Sistemi mbledhjes së TVSH-s si do funksionojë konvencioni, qeveria në spitale do mbeten 12.250 punonjës.